Mirë, po flasim për stresin e punë dhe realisht duke që ne nuk kemi stres, sepse vim energji të mirë, a gjithmonë po tojse në ekipin e programit të mëngjesit dhe nisim programin mirë, po ku e din qa fshihet brenda? Realisht, a di si e cilësoj unë këtë pjesë, puna me ty është menaxhim stresi. Faleminderit. Tash mashtove shumë punën. Përgjithësisht stres në vendin e punës. Sa njëri tash ka me kërku si më termine. Ju a garantoj. Me ditë që shumë menaxhu stresin. E keni me të provume. E kemi në studio Petrit Saqin, që është psikolog dhe psikoterapeut, se mu lidhë diçka politolog, nuk e di pse. Po me qenë psikologi, duesh me qenë edhe pak. Ndështë ta mund të kemë në felaj prirje aty këtu pari edhe si djetë në tarmën, po për momentin jam mirë këtu ku jam, besoj që ti kontribuojmë shoqërisë me qitë profesionin tonë. A ka më mirë se të ndihesh mirë aty ku je? Kjo ndërshta mund tjetë edhe një pytje me shumë sens dhe inteligencë që mund të bështi, që mund të lidhët pikrish me temen e stresi punës pa dyshim që lidhët, pak edhe me atë faktin se sa ne njemi realisht të integruar brenda asaj që punojna, sa njemi një kompetent për ato që punojna, bile ka njerë dhe njona prej definicioneve ma të lakume për stresin e punës është pikrish aja shpërputhja mes kapacitetetve tona intelektuale, kapacitetetve tona mentale, apo edhe dispozitave tjera fizike, emocionale, me kërkesat e punës që dalin. E edhe me qefë që ne kemi për me qenë produktiv në atë punë, a? Pa dyshim që po qoftë nëse janë ato thjesht vërtet të vërtet, aralisht si kërkesat që vinë prej punëvënsit, kompanis, firmës, shkata di, qoftë nëse janë të perceptuara nga individi që egzistan kjo falloj disbalance, e shkatran atë falloj mirëqenin, e shkatran atë rehatin, aralisht, ose komoditetin brenda ambientit punës. Varët më ndaj edhe qështë i qasë është një punë, qështë i qasë është dhe sa vullnet shkon aty, pa tjetër, po edhe më ndaj sa përgjegjës je për një vend punë. Edhe në fillim të programit tham që realisht, paka shumë dërinë në një fazë, dërinë në një masë caktume, më duke që stresi edhe është normal, edhe është nështë adhe mirë, sepse të manë përgjegjës, apo jo për me dalë ma mirë, në një tazëm, në një punë, në një obligim. Është reakcion i natyrshëm një farforme i reagimit trupor, qoftë në aspektin fiziologjik, qoftë në aspektin mental, që shërben si një lloj karburanti vegjisues, një lloj vigjilence për objektivat që ne i kemi gjatë jetës, në hierarkinë e nevojave që kalojmë në përto, pra qoftë si karburanti sigurisë, qoftë si karburanti arritjeve një farforme në objektivat e punës, prandaj drenin në farmace, ai na mban syqel, na mban në vizionin çfarë do bëjmë. Por nga njëherë ai din të jetë i papërshtatur pra me natyrën e asaj qëfar kërkohet dhe me rëziqet e asaj qëfar bjanë nëse ne nuk mujna me qëndër në fond të menagjuar, apo jo? Pa tjetë që po. Jo më kote njësa bisedën duke të në që menagjohet stresi e se ka shumë rëndësi me këpunan. Bëje punën që do dhe nuk lodhe shkur, një e para dhe dyta është ambienti për rrëth që të kryon të jetë ndjesin, stresuse, presionin e panevojshëm, shpesherë që ne kemi. Pra ndaj, rrethi me cilin t'i punon, ambienti me cilin, ose ku ti ndanë pjesën më të madhe të ditës tënde, ka te për rëndësi. Si shpjegohet në psikologjikja? Esenca është ne në qëfar dëlloj pozicionin, në qëfar dëlloj ambientin, në qëfar dëlloj detyre, do të me kuptu që shkojmë si tërsi e qenjes tonë. Pra ne nuk mund të shkëpusim pjesëzat e individualitetit tonë. Pra ne shkojna si trup, ne shkojna si mendje punuese, pra si kapacitetet punës, ne shkojna si emocione dhe nevoja edhe aftësi sociale, dhe të gjitha këto edhe përmbushën, nga njerë edhe pengohen. Dhe pa dyshem që po, në kontekstin ambientit fizik që ka të bëj direkt me trupin tonë, pa dyshem, pra edhe koltuqet, edhe hapsira, edhe drita, edhe zhurma, seqetësia, edhe oksigenimin i farformi ambientit, ka rolin e vetë. Pastaj mjetet e punës në aspektin e tjerave kushteve mentale, dhe pa dyshem edhe njerëzve që në rrethojnë dhe njerëzve që kena interaktivitetin me tara. Për stres, se me thonë, apo ka njerëz që thjesht stresuam për gjithçka? Apo ka njërës që thjesht mande që janë shumë, e i gjujnë ma shpinë e gjithë shkallë janë të qetë e rehat? Nese për një periudë caktu me kohore, do më thonë, ne jemi lënduar nga një lëjnë gjarjet e caktuar e jetës, qovë që bërëm prej punës, qovë që bërëm prej qështjeve tira shëndetsore ose sociale, ka në erë din kjo fëllë mekanizmi i stresit me u generalizu dhe me humbë kuptimin, sensin e dvedishmis për qëfar ne realisht stresomi, edhe shumë shpesh e gjejmë se mërtim për shumë angthi generalizuar, ose realisht keq për shtatje, pra ne ndjejmë gjithmon një falloj presionin, një falloj lëvizjet, branqme emocionale, pa pas një falloj qartësie se qëfar pëndodhë, pra
koncepti që diçka e keqe mund të ndodhë, diçka e rrezikshme, diçka e pasigurt që mund të cënoj qoftë integritetin tim fizik, qoftë pozicionin tim të punës, pra qoftë atë fallaj meritokracinë, realisht në diçka që jemi duke bërë mund të jetë lohatër dhe pastaj duhet një punë profesionale për me rivendosë ato dhe me pallë me botë vetëdijshëm personin çfarë po ndodh. Kemi parë dhe lexuar edhe studimet e fundit që kanë dalë që stresi është një prej faktorëve kryesorë në shfaqjen e sëmundjeve malinje bile, që është tepër e rëndësishme. Tek e fundit, nuk pas ka rëndësi tashmë as ushqimi, as mënyra se si ne jetojmë, por stresi në mënyrë të veçantë lidhur me ankthin, që përbëjnë këto çrregullimet psikologjike, kanë të bëjnë shumë, janë predispozuar ata pacient. Kush janë këta pacientët që preken më tepër nga stresi, japin më tepër vëmendje gjërave që për disa të tjerë nuk kanë shumë rëndësi, cilët janë ata pacientë dhe si duhet trajtuar ata pacientë, si e menaxhojnë pastaj ata stres. Ose nganjëherë duket që janë më të stresuar ata që nuk e dinin një punë me bë, nganjëherë duket që ata që janë shumë, si më thon, përgjegjës në punë, si më thon, edhe kërkojnë më të mirën nga vetja për kompaninë, për vendin e punës. Edhe ata që dinë me e bë punën, pastaj stresohen për perfeksionizmin që quhet. Po, po tentoj di farë formë me rujt në formë kronologjike pyetjen se mbaj mend realisht fakat se ne këtu jemi çfarë. Pa dyshim që po. Realisht në për shumë reporte psikiatrike në për botë është një citat, një thënie në hyrje të tyre që shënon se 99% e sëmundjeve edhe organike proburojnë nga mendja. Prandaj nëse e shohim këtë drejtim, ja dhoni përgjigje pak më direkte dhe të kuptueshme, stresi, përmbajtjet e thella emocionale të vazhdueshme janë shumë të rëndësishme për me ka një shëndet i sigurt ose me u lehtë ai. Ka një herë neve na duket sikur nuk po ndodhen gjërat sepse jemi mësuar me to, duken si të mirëqena. Pra, një vonesë përditshme për me zënë autobusin, një stres i përditshëm për me kap fletushkën edhe me fillu me i dhonë lajme të zëmë, ose diçka tjetër, pra mund të jenë të përditshme, ne jemi mësuar me to dhe shpesh në për qasjet psikoterapeutike i hasim se mërtime mikrotrauma. Qëfar janë mikrotrauma? Shumë shpesh ne nuk kushtojmë një kujdes të veçantë mikrotraumave, duke tentu me u fokusu vetëm në ngjarjet shumë madhore, e kupton, traumatike. Aha. Dhe nëse kanë me mungu ngjarjet madhore traumatike, predispozojmë sikur gjithçka është në rregull. Në fakt, konstatimet e fundit thonë që edhe këto traumat e lehta dhe të vogla, siç ishte shembulli pak më herët në ato paraqitje juaja, pra kjo gota e thjeshtë që pa vazhdan me umbajt për një kohë gjatë, pra e shef, nuk është shumë traumatike, nuk është shumë e rrezikshme, nuk është shumë frustruese për momentin, megjithatë kur po vazhdon në kohë të gjatë, ajo po shkakton problematika që për momentin janë të pavetëdijshme. Ne këtu Petër. Këto traumat e vogla që po na shkaktojnë çdo ditë, ndoshta ose shumë shpesh edhe që s'po. Do të kisha vazhduar atë pjesën tjetër në performancë të pyetjes, pra që tham pak më herët, nëse ne gjatë zhvillimit realisht jemi taku më shpesh me reaksione të tilla që se bëre mirë, je i detyruar ta bësh, o po çfarë po ndodh, me një fjalë konflikti bazik të asaj që puna mund të lidhet me nevoja ekzistenciale dhe jo vetëm të zhvillimit në karrierë, ne mund të jemi më të predispozuar me stres të madh, me ankth të madh, me përjetuar realisht këtë pjesën. Pra, është jo gjithmonë lidhet pra me atë definimin bazik që tham se shpërputhja mes kërkesave të punës dhe inteligjencave që kemi për të. Po është pak pjesa edhe e konceptit që ne kemi krijuar për veten, edhe shumë shpesh ndodh që koncepti për veten më çeni gabim, pra ne mund të kemi kapacitete shumë më të mëdha me dhëm për punën dhe për atë çfarë na kërkohet, por nganjëherë kemi këto farlloj feedbacket, mos tam dosha gjithmonë traumatike, po të imazheve që kemi krijuar, që na kanë krijuar, që janë ndërtuar realisht me disa ngjarje jetësore që kanë bënë me karakteristikat e punës ose diçka të tillë. Prandaj kjo është ajo pjesa e laramanisë që s'mund ta themi një definicion që këta prirën të kenë më shumë stres ose ata, pra është një fjalë individualiteti. Nganjëherë që buron prej rrethonave të punës, nganjëherë që buron prej gjendjes emocionale dhe të personalitetit, nganjëherë prej pritjeve të trysnisë që realisht kanë të tjerët për punën që bën personi e kështu me radhë. Okej. Çu shfaqet? Ku dim ne që ky person po përjeton stres? Po tash nëse ose ne, se ju thata ato traumat e vogla që po stres pozitiv. Okay. Po jetojmë, si më thonë, çdo na ndikojnë çdo ditë në formën. Tani ne gjithmonë tentona me përshuar gjonat edhe të unis prej simptomave, qoftë nëse ne vrim disa simptoma fizike, pra një fjalë lodhje, ose një fjalë presioni, ose një ndryshim të ati ritmit edhe të proceseve biologike në farë forme, pra një tendencë me pa që
gjumi jo nuk është i thellë, nuk është i rahatshëm, ne friksim gjithmonë dhe një mendim i tepër për punën dhe kursimin ambientin e punës realisht, pra, një tendencë me qëndru gjithmonë si të friksuar mos realisht të tjerët po na shohin jo meritorë, mos po ndodha ajo, mos po ndodh kjo, mos po mulim pozitë, mos po largohen, çka nëse humbas, çka nëse se humbas, pra, janë disa gjëra që realisht tregojnë për çdo fallë simptomat fizike dhe mos. Është ngjitje vetbesimi, është stres i akumuluar. Pra tash janë të lidhura të gjitha, okay. Janë të lidhura të gjitha, nganjëherë ka të bëjë me mungesën e vetbesimit, nganjëherë realisht ka të bëjë me një qartësim ose koncept real mbi disa çështje, pra nganjëherë ku ne e dimë që alternativat e punës janë të vogla, pra kemi gjetë një punë si kemi gjetë, pra ram ku ram dhe obobo shumë mirë që shpëtuam, po kemi një fallë koncepti që përveç kësaj pune nuk kemi alternativa tjera, nuk kemi mundësi tjera, ne kemi më qëndruar gjithmonë me stres, realisht për me mbajt ato, me dhënë performancë më të fortë, pra kanëherë kemi kriju konceptin që ne për me marr diçka të vogël nga jeta, nga puna, nga njerëzit, do të më dhon shumë diçka të fuqishme. Varësisht se si na kanë rrit ngjarjet ose njerëzit përrreth realisht. Dinamika e jetës e ka bërë vetën natyrisht edhe këto kohë moderne, natyrisht janë padiskutueshme për secilin nga qytetarët që preken nga një lloj i stresit ose i ankthit, sepse më përpara nuk e kishim me ta të drejtën. Në të kaluarën unë njerëz duam pas shumë stres ose besoj që ka qenë pas si kemi ditë tema. Mund të jetë më tepër mbi ngarkesë sa i përket punëve fizike, por jo nga kjo që ne prekemi sot. Është vërtet, Mund të jetë sepse ndoshta koncepti realisht i punës më përpara ka mund të lidhet vetëm me nevojat ekzistenciale më shumë. Ne kuptojmë do bëjmë punën, do marrim pagën, kurse tash njerëzit kanë krijuar edhe shkojmë mysafir madje. Pra, një nivel tjetër, ne kalojmë në një fallë hierarkie të zhvillimit personal, po edhe të zhvillimit kolektiv, pra pastaj ne mund ta lidhim punën jo vetëm me nevojat ekzistenciale tona që do marrim një pagë ose do i kryjmë disa shërbime, po mund ta lidhim pap edhe me konceptin kush jam unë, pra mund ta lidhim me konceptin e arritjeve, të ambicieve tona dhe shumë shpesh prej këtyre tablove të nevojave të ndryshme brenda hierarkisë së nevojave që lidhen me punën burojnë stresor të vegjël, pra pak prej nevojave ekzistenciale, pak prej nevojave për mi përkit një grupi dhe më na dash grupi, më na pranu grupi, pak prej nevojave sa jemi të pushtetshëm, sa jemi të famshëm, sa kemi arrit, ne me kanë lideri, ose një zë i merituar, ose një pozicion i merituar brenda kolektive që punojnë. Prandaj, shef, janë shtresa të ndryshme, shkallë të ndryshme, ku stimulojnë pak stresuar të vegjël, ato bën pika edhe që të bëjnë mushët fusi. Edhe ndikojnë, po. Realisht sot po jetojmë në këtë epokën dinamike edhe në këtë periudhën kur vërtet secili prej nesh kemi shumë angazhime, po mandej ballavaçohemi edhe me ato, si më thon, rrethana të tjera, kërkesat e tjera, edhe mandej edhe ato që i shohim me smundimrime, duam të mrim, si më thon, edhe kjo ndikon, po. Lufta sot bëhet, si më thon, stresi është aty, stresi është, si më thon, mesin ton. Po lufta sot bëhet si me u menaxhu stresi. Pra, a ka një manual, që është menaxhu stresit, qoftë individualisht, ose që atë bëjnë edhe kompanitë? Ajo që e shohim nga kompanitë, për shembull, e ndryshme të fuqishme edhe të nesot, edhe gjithandej në botë është që ndoshta nuk shikohet më të torshi, shikohet produktiviteti, shikohet me u kriju një ambient, i mirë, pra, ku ka me pas edhe një farë pjesë të arkëtimit aty. Pra, punëtori duhet me qenë në qendër, apo jo? Absolut, pa tani, realisht ka lëvizje të ndryshme, pikrisht edhe dota se që shënjën është kurorëzim i qënjë lëvizjeve sindikale që të ndojnë me rritë mirëqenjën e punëtorit, edhe ndoshta si shkak i këtyre lëvizjeve një farë forme, edhe kam buru tendencat për me kriju disiplina shkencore që i përgjigjen kësaj fushë, pra psikologjia e organizatave, psikologjia e punës që është disiplinë brenda shkencës së psikologjisë, të ndonë mi studiu këto modalitete për me pasi si në me ndyku me reduktu stresin, për dhe me rritë produktivitetin. Ndosha ma herët ka qenë tendenca që mu po produktiviteti si rezultati një qasje autoritare të ekipit të fec një performe, duke shkaktu një presion, duke shkaktu disiplina shumë trepta, statusit të për trepta një performe, pra edhe realisht ajo ka qenë një nashta një mënyrë jo shumë humane, jo shumë e mirë një performe pranushme, tani kemi nashta qasje pak ma liberale, demokratike, që të ndojnë me rrujt atë interaktivitetin, e imponuar, duke thonë, në shumë raste. Po, pa tjetër po, sepse vedia kolektive nuk duron gjithmonë, aja shpërthaj nga njëherë, edhe ta nej neve nga bënd vedeshëm, sepse më sarani, ne jemi në pozitin e shefit edhe të punëtorit, shumë shpesh, i njëti person. Po, ne kalojmë në këto, edhe vedisomi gjatë levizjeve shëqërore, gjatë levizjeve të cërave tonë, branqëm një farëformi individual që disa gjara nuk shkojnë e shëtë. Pra ndaj, ndërsh akto levizjet liberale, demokratike, tentojnë me kuptu edhe nevojat emocionale, edhe nevojat fizike,
për me mrit e qëllimi prapse prap final i produktivitetit për mes një rrugë të menqërisë dhe për, jo për mes një rrugë të forcës. Prandaj, teknika të tila për shamëll që na trajnojnë realisht ekipet të ndryshme para se më na rekrutu në punë për mënyrën që shna me relaksu trupin tonë, qoftë në frimore, qoftë njësa teknika mindfulness që është këthimi tani dhe këtu, pra më së me marrë gjitha përgjithsit si kur janë jetike, si kur do mbaroj gjithë shka njëse do bëjmë një gabim, në atë fëllaj shkryen që e shkryem apo në pullën në laptopi që e prekim, janë disa gjona që realisht pasaj këj koncepti, pra sa është e rëndësishme, sa është qënësore, sa është jetike që kjo puna që pëbojnë na, koncepti me arritje dhe me ambicit të una, kreto janë një rrugë që neve të në tënë më në rehabilitu edhe më në japë. Pasaj edhe disa çështje direkt janë, pra kjo përëndarja proporcionale, se në shtatë kemi ku, përëndarja proporcionale në kohën që ne bëjmë, pra... Menagjimi kohës. Menagjimi kohës. Edhe kjo është një lojë stresi, se prezentusit kanë edhe këtë të lashe, absolut, si da menagjojnë stresin e një intervjist, edhe kohën në këtë intervjist. Po du me dalë tek një çështje tjetër se besoj edhe ti Edin Petrit, është 20 prilli shënohet si dita e antistresit në krejt botën dhe kisha fatin që t'isha pjesë një konferencë shkencore në Pragë, aty u thanë që se cila punë në vetë vete mbartë stres, sa ka një doktor stres, sa ka një psikolog, a keni fakt ju psikologës stres? Por është se menaxhon psikologu stresin. Absolut që nuk mund të themi që s'kemi stres, pra është pjesë e pandashme e jetës, pra po tentova me thonë që e rëndësishme është mëse pas keq stres të keq përshtatur, por kur është proporcional me situatën dhe objektivën, ajo është në rregull. Po padyshim është pata fatin të flas, fatin të flas edhe un pa një punim dhe bile e potencova një gazetare shumë të njohur që është Mar Carbo që ka qenë fituese e shumë çmimeve, gazetare ulumtuese që ka bërë një punë fantastike në terren, ka marrë ka fituar me shpërblime në jetën e saj, ka qenë super e përmbushur profesionalisht dhe me jetën e saj dhe vjen një moment kur ajo mbërthehet, bllokohet totalisht nga stresi dhe ankthi. Çka e çon atë në shumë poshtë, le ta themi kështu, e degradon në secilën formë dhe mbetet një njerëz i mbyllur dhe pa vullnetin, motivimin për të punuar tutje. Kur nga maja e icebergut ku ti gjendesh për një moment nga ky sindrom, le ta themi, nga ky çrregullim ti bie poshtë. Sa duhet ta kemi parasysh dhe njerëzit që punojnë në media këtë gjë, dhe njerëzit e tjerë, pa marrë parasysh ndoshta edhe profesionin që mbase kur të arrin atë perfeksionin e tyre, përmbushjen e tyre profesionale, le ta menaxhojnë atë, le ta akumulojnë në forma të ndryshme, por jo për të rënë poshtë, se pastaj stresi na çon në ankthi, në depresion dhe shtullimin. Patjetër mund të lëvizin këto gjëra. Që ne në aspektin psikoterapeutik tentojmë të dhoni shpjegim, tash kësaj forme që ndoshta nuk është shumë popullore ajo pjesa, nëse ne për një kohë gjatë nuk jemi të vetëdijshëm për presionin e vazhdueshëm që bëjna vetes tonë, vjen një mekanizëm automatik i mendjes tonë, i neurologjisë tonë që na çet në një tablo krejt tjetër e që për neve duket fatkeqe. Pra tash ta zëmë shef, presion, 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 presion. Ne nuk jemi të vetëdijshëm çfarë po bëjmë, nuk ndërmarrim hapa të vetëdijshëm, thonë, ej, un po ndalna, dhe vjen një moment që ne pa vetëdijen tonë, realisht shohim që vjen e kundërta, po ky termi depresion, a është e kundërta. Presion, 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 po vjen truri po thotë a diçka, un po ta mësoj në ekstrem tjetër. Kur të mëson që të ekstremin tjetër ti, kemi bë pyetje më të vetëdijshme dhe më të logjikshme, cili është balansi dhe cili është mesi. Pra, e kupton, nganjëherë ne ngjitemi në formë spontane, edhe qëllimshëm në mohet e karrierës, dhe pastaj që ato mohet e karrierës i shohim si pozicione të domosdoshme, zguxojna më shumë. Pra janë kritere. Edhe për mendjeçit sigurinë, pra për mendjeçit sigurinë, kjo via e trajektorës, nëse shkon drejt në skenë mendje sigurinë, që ato e mohet pozicionin, po gjithmonë është një fallë kërkesë e egos tonë për mendje të sigurt, trajektoria më shku përpjet. Dhe ai shef ne kemi shku në moje, po kjo prirje psikologjike për me siguru mohen thotë, për me siguru mohen ti do të më shku hala më në moje. Dhe vjen një moment që ne shpenzojmë shumë sepse tek ku na jemi çani edhe në energjetike, do të më kuptu edhe këtë pjesë, pra se na duket sikur a vjen paradoksale kjo pjesë, pra ne jemi qenie energjetike. Dhe nëse në një moment ose një kohë shumë gjatë energjia jonë drejtohet në një spektër të gjërave, disa gjëra tjera pastaj mbesin pa energji. Për shembull, nëse orientohemi shumë në mendjen punuese, në aspektet e punës, për një periudhë shumë gjatë, çka energji që është orientuar atje, ka me lanë mungesa në aspektin e trupit, ka me lanë mungesa në aspektin e emocioneve që burojnë prej aspekteve sociale, edhe ka me lanë mungesa në disa çështje spirituale që janë disa eufori momentale, realisht që mund na mindjen edhe do të mindje, por nëse s'kena mi dhon kohë, nëse s'kena mi dhon hapësirë, ato s'kan mundje. Dhe vjen një moment që ato krijojnë si blokada, krijojnë si dëshprime dhe shohim ne që çfarë po ndodh. Prandaj këto janë ato ngarkesat që mund të cilin. A vjen stresi, Petrit, edhe për faktin se si po trajtohemi në vendin e punës, për shembull, se realisht e përmendë edhe më herë disa aspekte. Ta zëm, nuk e di, është që dikush
që ti mendon edhe ti din në të gjitha parametrat është më i dobët se ti po avancohet edhe nështë edhe bëhet shef. A, si po thonë, edhe ti mandej nuk po ngritesh në pozicion, nuk po ngritesh në pagë, nuk po ngritesh, a nuk po vlerësohesh. A është një farë stresi që ndikon? Disa cilësi aktuale që neve na vinë nga herë në konflikt edhe me vetë edhe me tjertë janë shumë të rëndësishme, pra koncepti drejtësisë, koncepti barazisë, koncepti i meritokracisë, realisht kjo pjesa që e kemi ndërtu ne, nëse janë shumë të rëndësishme për neve që të koncepte dhe shuvim që po na thehen ose po na shkelim paradurve, po me perceptimin tonë, sepse jo gjithmonë ekziston e mirë qenë fakti se si ne interpretojmë pa drejtsin që po na bëhet, pra shumë shpesh janë burime të stresëve, janë burime të konflikteve dhe të branshme po dhe të konflikteve. Prandaj po, janë këto si çështje të mundshme. Edhe mbarohet këtë si mund me deprimu para apo jo personin. Absolutisht. Po në fakt më herët edhe se si ta menaxhojmë, është shumë e rëndësishme sepse realisht e bash se si ta menaxhojmë stresin. Është meditimi. Është yoga. Njerëzit e menaxhojnë në forma të ndryshme ose e gjejnë atë kënaqësinë në forma të ndryshme individuale është edhe kjo. Cila është mënyra më e mirë për ta menaxhuar? Tani prapë thon, propozon një psikolog, një psikoterapeut. Okay. Është shumë individuale, prapë e them, po e përmend edhe në fillim një farë forme që kanë ardhur këto teknikat e përqendrimit tani dhe këto që kanë bazë përdorimin e frymarrjes, për qëllimi është me kthy vëmendjen në këtë çfarë po ndodh faktike, sepse ne me zhytim në atë vorbullën e mendimeve dhe imagjinatave çfarë po ndodh, çfarë po ngjan, çfarë po bëhet, dhe nganjëherë nga një shkputje 2-3 minutash të asaj që ej, un po preku trupin tim, po arrij me marr frym, nuk po ndodh kur gjë keq për trupin tim. Jam këtu, janë këtu kolegët në varfonë, pra në shajri kthehen. Ka teknika që quhen relaksimi progresiv i muskujve, shtrëngim, shlirim i muskujve. Tani jogat në varfonë që jo gjithmonë mund të jenë përshtatshme për atë ambientin e punës, pos nëse dalim pauzë, kupton se janë disa çështje kare që do të bëjnë ambientin. Pastaj edhe pjesa tjetër konceptuale që të zhveshim pak prej këtij individualitetit. Pra, duhet të kuptoj, puna është kolektive, edhe gjanat, edhe krijimi dhe natyra krejt janë kolektive. Nëse na kemi kuptuar që jina pjesë e zinxhirit kolektiv, pjesë e mekanizmit, pra jo gjithçka sillet rreth neve dhe jo gjithçka ne mund të bëjmë rreth asaj çështjes, po jemi vetëm një pjesë, një halkë e vallës së përgjithshme, po besoj që ndodh kjo përgjegjësia sociale. Pra edhe kur kanë bërë eksperimente sociale për ndarjen e përgjegjësisë për çështje të tjera në farforme, ndoshta po marr një shembull që na shka shumë të bëjmë me temën, po veç për me kriju konceptin në farforme, pra ta zëm nëse në lagje të qyteteve të Kinës kanë aktruar sikur njerëz po rrozohen, po i shkel dikush, po gjakosen, nga vetë fakti që në moment kanë kalu turma shumë të mëdha njerëzish, sikur se cili ka hezituar me u ndal. Për shkak të ndarjes përgjegjësisë, hajtë se ndalet ky, hajtë se ndalet ky, hajtë se ndalet ky, hajtë se ndalet ky. E kupton. Prandaj edhe këtë koncept nëse na kena me tentu pak më ndër integru tash për sfirë, që ej, jemi një ekip e tërë, nuk është gjithçka në dorën time. Prandaj hajde të shohim se si ndodhet kjo përgjegjësia realisht, mund të më ndihmoj çiti konceptet për punën pasaj që i bën edhe më të lehta këto vallë teknikat praktike të frymarrjeve, të meditimit, jogave, të sporteve realisht, aktiviteteve tjera fizike që mund të janë kanë edhe me natyrë të punës, pra ka organizata që bëjnë palestra, atë nga ne punës, ka organizata që vendosin byfe realisht me ushqime të lloj-llojshme që punëtorët e tyre nganjëherë mundë me dal aty, me pushu, me pauzu pak, me ushqime, gjona që aty ju pëlqejnë, pra për me e motivu, për me shpërblyer. E rëndësishme është produktiviteti në punë, pra jo sa kohë po qëndron ti në punë fizikisht, po sa po je produktiv për atë vend të punës. Çfarë bëhet që, si më thon, çfarë duhet të kenë parasysh edhe punonjësit që të vlerësojnë punëtorët? Çysh ndihet një punëtor i vlerësuar? Se paga është një element, si më thon, rritja e pagës, rruga 13, se dojmë më. Është një element, por nuk është gjithçka. Ç'a duhet tjetër? Po esenca tash e përmend njëna prej arsyeve bazike tash realisht që kanë arritur qesin pa dhe se qesin pa, jo bazamenti është patjetër paga, sepse prek shtresat e bazike të nevojave tona, por është shumë e rëndësishme edhe kjo falë vlerësimi dhe mirënjohja her pasershme për kontributet që bëj bën realisht personi i punësum, pra mirënjohjet, komplimentet, bisedat ndoshta edhe në grup nganjëherë kur reflektojnë kolegët e punës mbi njëri tjetrin dhe her pasherë japin ato feedbackat e vet për kontributin e tjetrit, në çat natyrën e vet, çat konstruktin e vet, mund të jenë, e kupton. Nganjëherë edhe disa ndryshime të vogla me mjetet, pra, edhe një koltuk nëse neve na vjen thotë, "Hey, a di çka? Kemi vendosur që të karrikën tjetër më ta blej, sepse është pak më e rresh, më e rrahshme për trupin tonë, sepse te meriton realisht mund të jetë shumë e rëndësishme." Një fjalë ka shumë dikë. Edhe një email, një letër. Edhe një email shumë. Çfarë mjafton nganjëherë? Pra, pjesa stimuluese është. Edhe kjo pjesa pra me tentu me pas se ku qëndron me raport
raportet sociale, nga një herë me bani reflektim mbi raportet që ka brenda kolektivit, personi edhe me tentu mja regulu ato, mja stimulu me persona që nësha shkon pak ma mirë, që janë raport më të mirë, pra e kuptan, si kur ju në emision që mund keni ato farloj preferencat e juvat të branshme që nuk i qitni në pa edhe nëse pëndonës juv i din ato, nësha kesh mjë stimulu nga njerë, pra që dy kolegë shkojnë më mirë të bë një prezentim, sa dy kolegë tjere ose diçka të tilë. Ok, kjo është e vrejqme. Kjo është e vrejqme. Të e vrejnë në publiku, nuk po flasim o vetëm për rangë, për stres, po mendoj, ajo i te kalon pak këto gjëraset. Kam stres edhe kam... Jo, këto janë problematike. Stresi dhe angë të ndalojnë në një qështje, pra stresi është reakcion fiziologik, që kap këto elementet që thamë, pra një levizje e shpejt e pulsit të zemrës, levizje pak ma e ndërlikume e frimaris, shtangë dhe muskuj, po sepse stresi kap edhe elemente fiziologike. Tani angë të ka edhe elementet fiziologike, ka edhe elementet konceptuale dhe emocionale, dhe prandaj këthejet në angë. Pra e shef, stresi gjithmon ka me qenë, sepse neve stresi nga zgjan, nga mëngjesi, për të huedhur nga shtrati. Adrenalina. Pra neve nga zgjan ajo pjesë. Por kur përfshit edhe me koncept emocionale, tani, o, qëfar po ndodhë me mu, si po shkon kjo, o pëse po rezamra, o po sa keq jam, tash e shef kalon në angë. Pra bët më substanciale. Pra merë dhe një ngjyrë, pra merë dhe një ngjyrë emocionale, merë dhe një ngjyrë psikike dhe kalan në angët pasaj. Pra e shef, më veshët edhe me koncepte, pra nuk qëndronë thjesht vetëm si një reakcion fiziologik ma, pra më veshët edhe me koncepte, edhe konceptet e stimulojnë prap të naj atë falloj fiziologjin, pra këthejet një falloj qarku vicjaz. Fiziologjia nëzit konceptet, konceptet nëzisin pra përzyti fiziologjin edhe bëhat një falloj dheri në panik që njerëzit mund të kenë pastaj. Se që po ndodhë me mu? Qoftë në situata sociale, qoftë në situata tjera. Petret, që falemderit që erdhe sot, knaqësi që më sidum. Ishte knaqësi. Edhe po shpresojmë që këto këshilla që i dhemi pas parasysh edhe punëtorët, ata që punojnë çdo ditë pothuajse, por edhe punëdhënësit. Unë mendoj që punëdhënësit duhet të lexojnë më tepër se si të stimulojnë punëtorët e tyre. Patyshim që po edhe punëtorët të jenë më vigjilent për të drejtat e tyre, ligjet që rregullojnë realisht të drejtat në punë, që sektorin publik, që sektorin privat, edhe të kërkojnë të caktojnë kufijtë e tyre. Edhe mandej kur i caktojnë ka kufi edhe kur janë të kënaqur me kontratën, të punojnë ashtu siç, s'do të thonë, kanë kontratën apo ata përmbushin kontratën, sepse vërtet ka ankesa gjithandej për gjithçka. Në këtë mes falësh më njëherë. Për çka po... Nëse tash po shpotim nga studio e programit mëngjes, te kemi tash kronikën e librit të mërkurën, ne kemi ju gjithmonë dini këtë material, këtë kronikë që kena e ka përgatit Alketa. Dhe sot janë 5 tituj të rija, po jo. Edhe sot zhanrës të ndryshme, autorës të ndryshme, vendor edhe të huaj, kështu që po e shohim se cilët janë si rekomandime.